Spodišok ćuš me afilu. Ovo sam intro tebe, mat bukur. Baj molim fan. Gledi šok. Kosova Gaming TV. Unijem šuki. Kta šokt, mat bukur im tušku ljuft. Čvar grafike šok. Pošte kini pulan hini kšenin 4K. Vala ku mu munu pak me editun 4K. Po e kum dreq kamera ma minjë zun 4K. Monitori është 4K. Krejt është 4K, ljoja është 4K. Zus man, Zeus i koka shokja ma i bukur. Kjo të shkujt. Ditari në të shkujt. Kur kryet lufta me ledzu. Komandanti për në kalzon shok ja 5 minuta që fa grafike e fort. Ja vlen që ato 60 tera mi dhonë Steam. Edhe me him ja qit fundi kësa lojes për story mod The Day Normal Bridge France. Këtu ai misioni që ukon luftën e dytë botëror me hyp nalt në Francë. Me qëseru atë plazhen. Ose që shthuhet Djerë e laki e shkreps, po gjitha shkurdhes e shkreps a shok në loj. Kap! Eee checkpointi, okej. Kom, 80 FPS, 4K, 75. Po të mlujt, po i shala nër 60 nuk bjen. Watch out, me cë po ullet. Shkum shok me luftu. Qysh thash, prekeni posht 4K. Kujna ja qon interneti, ku sheko televizorin 4K. Mendi popcornat edhe një dile të kanqëm muni me pos. A ja fillu me luftu? Po. Okej, erdhën. Ku mrim të plazha vazhdojmë me ngjizim. Qyre ky pitutës e ka mbulu atë qysh e ka armin kaloshin me asim me celafon. Okej, shpejt, kuku. Na kam shu dikush. Ajde, uf. Nara kolega, edhe ky kolega tjetër. Edhe ky. Kreta mytë në shok. Zeus man, qaj Zeusi. Zeusi unë e thiri. Na ka met pak ma erët që ky mu mështojt i pipjumave këcemor. Nuj shuk i shpejt. Blum. Oho. Qu. Hec ma shpejt. Get down edhe keep moving. Uhu, Daniel. Wow, shok, vësë të. Shpejt du të pështu bëthën tem. O, kena energji shok, nuk kena si për para. Shabë kryqohet ky ta shok bash. Wow, në kërsiti. Ta shpejni unë e shkau të folaj se vesht mu kanë trash pi bombës. Daniel, unë e kokna Danieli, psi ke thonë më shuki. Okej, di shka mura, shka është kjo. Shoki plagosën. Kena të shku. Edhe apo i pëlqep facecam i shkunin koment. Okej, wow. Pushkën e kina. Shift koka sprint. Me 88 FPS në 4K. Vë Call of Duty be. Daniel, prit njërë. Turner, qëri e emrat. Okej. Ta shka du të me shku, ta jo tjetë e dyta. Ko e shuki. Ky i shkreti së përdi qka e bo. U, që ka over plumin e. Bo! Mo be! E shalla që aty më këthen. Pse që shtu qpet? Pse që shtu qpet pas na dek? Okej. Shefu shuki, shefu. Okej. A kjera smoka? Me që koka kontaki? Happy birthday zemër! Daniel, ka? Shtriju! Uhu, shuj se pështova t'i qysh. Shtriju! Bravo, shuki! Filimi ko ka i zorë shumë shok. Okej, që pështje që aty du t'me shku. Mirësht. Okej. Ujte kjo e dyta me mrej. Po. Oho, që t'u më gjujtej. Që për kërso si plumat, si për një me ka... Kam përvu me bo, po s'kan muj që për parashikoj une. Ajde, bro, destroy. Shka du t'me prish? Daniel! Zeus, man!
Zeus! Ajde, Zeus i po thot që ato do të me prishu në kumet mbullu tyje. Opa, shkosht kjo. Po i drillën durt këti Danielit. Ajde, kjo në luft, shok jam. Ajde. Ajde. Aha, du të me ngre mouse i posht. Okej. Left mouse. I kërsiti t'i shka. Ajde, lem pak gjujt luftoj. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Shok. Single player i fort, ku me dit multi shka del. Së më thuaj. Altia, ta shoj maj. Aja armë unë shka e du mas shumë t'ja është këtu skoka. MP44. Që kjo muzika së më pëlqen që jo t'u mund ingjizu. Me 6 koka e pasta me energjin. Okej, okay, edhe po e mushim veten. Tash qysh mu i manullu muzikën? Opa. Du të qok me ullë muzikën se copyrightin a mytë se këtë varë muzika, okej? Okay? Shkum tash me të mute e qesim nej muzikë background. Kuku. E une mas te për video në dy të gjej qarën që me ndrejsh muzikën. Headshot! Që energji ku paskëm? E paskën pak lojën e paskën bo zorë. Du të me njek energjia na për mob. Kjo kolega jem. I rësht. Shkum me shliru venin. Uf. Bjeri shuki, bjeri. Këp. Mirë është. Këp. Spasta pluma. Që edhe shoki po bujisha me apo shokit energjin. Në shta laj zdo të me tek. Ajde. Zusi po mushet. A, ko pop. Me brudën shok ku me lujtu në ko popin kispet. Në shta video në rallës vetëm kini me po me brudën. Okej, okay, shkosht kjo? Thika, a, kësi. Sena që du të mi gjithë në Call of Duty. Ka jënë të shku këta. Në eltë. Mirë është. Ko e shuki ku. Rafalët. Pizdeltit, mashinganët. Nga e shuki shliroj e venin. Ajde ushtria, ajde ec. Gaz. Dho që i pëtu këtë bukur. Pse unë e s'kom të pushka ty të armë. Pluma, pasta more. Shpej Quki. Quki Josh që tash ka me nacjen pak problem dhe sa adaptohë me mush energjin vetën. A është po. MP44 pushka me ma doshur Call of Duty. Mas që saj pak marrë që ka kom. 0.5 me bunkera du të mi qliru. Okej. Me gëj kemi bombën. Që me shka shok kjo pushka. Ku me dit në online sa është e fort. Bravo. 4 pluma, s'pas ta shumë pluma mëre. Shola këta kanë nëjse. Ik shuki. Këp. Edhe që kjo është pushka e mirë. Por reload i koka. Kap. Me që. Energjia mu ka ik shumë. Pse? Aha, offer që ju ku ma afru. Prit ta këthejmë tash muzikën pak. Në shta. Mirë. U hek. Riziki u hek. Për copyright. Shuje që lirum venin. Që ku ko ka gjurmoni. Qaj shok jem ko ka shumë energjine paska carit. Shumë i minimu. Me në. A, ky po majep mu energjine. Bravo. Myti Gjermant, myti Shuki. Let's go, Kate për jashtë. Se s'jëm të po. Kate për jashtë, okej. Okay. Ami plumat, fanderit. A shkum. Që këta të urujte, ka shkapë. Shkapë të dhëni mëre. Ma pa e malë. A e mirë. Ja pështova jetën, ej. Ajde Shuki tash
tash t'i gjejmë ata kundështar të tjerë ka jënë. Mëse përve që tu të këtu me i. U, kështu e lindu shokin të. Rafali pi këtej, këtej, erë të shok. Parabore ureve kalash pëhi ata këto këmë vyt. Hard melon ljo e ne. Mirë është. Mirë është. Bravo. I shkajmë të i po shok. Energi kom me gjasht. Po e mush i vetën. Shka ke kjo? Aha, me ndru armën së pëtu. Qube së ofër. Shumë pëlqe kjo pushka. Ama Quma. Qume. E që. Aha, mu mshep për mas kësa dhe me gjujt. Bravo Call of Duty, e bravo, bravo. Halali kofte. Edhe që detalin e vogël e kam bo me këthuj tabullinën dhe me gjujt. Eve mësë tu të tjesti me mu. Mësë gjunin. Shuj se bombën ja gjujta. Mirë është 10 pluma i kom krejt. Pak janë për këtë pushk. Hajde, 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 ama naj kush pluma. Sa nërgjil ma e ki tipi. Skom të shas një plumë. Mirë është mura piti kujna. Ku është? Ta moj që të fronti dhej sa vina ta bro. E cë cë shuki shpejt shpejt. Që kështë? Që kështë? Shpejt mytë kontaki. Bra shuki. Bra shuki. Aj ku mërzu. Headshot! Kemi headshot shok. Kemi headshot. Okej. Me të parë nërëzova, këp! Kontak i fort. Kej, cërën ti mura, më shka më dush. Pluma, full! 150, pak, 220 do të mu kënë këj kaloshi. Sa, Gjermon, po pëshin... U, skop, këtu s'mushet vetë! Mushu shuki me këtë... Energjin tone. Gjuma! Fajm derit. Për shdo siguri, ko copyright. Te sa se gjeju në ku du të me shku mi hek qatë zonat. Edhe venin e tretë e kina shliru shok. Shkum për venin e katërt. Ka jon. A ti që klina bom. Jo shok jem ik. Mirë është. Pas ka pështu. Shuj se pas ka pështu. Pe ta shlirojmë venin të shliru bunkerat që kë... Kujna be, kujna be. Edhe këto e myta e. Ma mërë se gjuna. E myta kolegën pa iri. Tja gjy bombën. Për është qëkar me kërsit. Puf! I qava shok, i qava. Kush është ky? Alfredi. A ilo. Qëfar e mërë, as kanë mujtë na e mërë matë bukur bja qitë. Qëpë ju pëlqen loja shok? Shka vë thuni? Apo ju do këtë grafika bukur, apo ju do këtë gameplay? Kome po dushti me mytë be. E të shpet qenë ma qëtë derë. U, knena ko ka tjetër derë. Mushu, mushu një e full. Mushu, mushu ki. Shkuma. Trap, tap. Tap be këshu qëfar objektivi, spas në objektiv. Ngoj shuki tash beshtiru venin tjetër. Qe ku ka? Gjuj bombat më stanin shuki. Me e smokin para vetit ta gjuj. Puf. Ajde ta desa mlypin atje. Shpo e ki kokën me këto ku. Po fluturoj shlemat. Hashtag po fluturoj shlemat e. Bidis aksioni që kjo fora fort shok me ta gjujt energjin. Kolega e. Hashtag po fluturoj shlemat. Hajde, hajde t'ju shok. Uf. Fëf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 
Bolje logišti, bolje logišti. Erzoj šoki. Nimoj. Ej, kam me lendu šokin? Kuku, ma ga lendu šokin. Zus.
Bombe poduzti. Baš peta, baš peta, baš peta, baš peta. Špet, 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 špet. Špet, špet, špet. Право. Шката, ще пошто, куку, куку, Call of Duty. Ай, тештова, тештова, тештова. Скеш куркан акционе. Идь се пошт. Куки ей шола съм кътен шумлярк. Ела таш поваждон тип ей. Поваждон тип и си куджо мо спендол шок. Си куджо мо спендол. Шпеч, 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 Мене спейс. Пуф. Чоя кукен. Браво. Чоя ланьер. Ланьер призисин. Кошт, колега, кошт. Чеку кока. Тумет. Кап, кап, кап. Шпейн. Приташ. Тачо и пак зонин. Нашта сошт. Ку-ку. Кока е лен дум. Хайц танзарен пиктуйт. Хайц шокем останин. Ко шум музикам пе грон шок. Згузвай ме цит сектор на музиката люфтас меняре хао копирайт. Се косова нуко ще легализуме здишка. Окей. Остал пи темас. Ктеем та ще атият от ме чут. Телекатър текатър метра. Лярк. Меджашт мушат енерджи пом докът. Ку-ку! Читуп дутмет пуно шуки хечоти ветам. Тлютна. Нимой шокит. Мира, ще муша ветам фул. Хед Зус. Хед шок я, ма стани нуне нук тлёт тю кяч. Вела кюй помни мойка и паска пре флёкт. Куйон. Кып. One shot, one kill. Ва? О, не кише, one shot, one kill. Айде, айде, ма стани замар. Мере. Чпен грег, штут. Джошт, муш фул. Скоро мой енерджи, душ помлон пак енерджи. Шкот тул кту море кейтен флёк. Чое, чое, мастани нец. Оту губ шум джак, оту губ. Оту губ шум джак шок. Чуш дут ми нему. Ричи ту, станин. Ален то орда. Пьери море, релоут. Хайде Зус, браво. Let's move, хайде пошкоим. О, чуш по енгре, не. Тут ме чудейте, чай драг алай, чушке. Амрин си я пош. Бум я, г, кста е меня рати. Буф, мир, чпейте ракон. Хец, хец шок ем. Хец. Той шпету шокин, айде. Айде, айде. Шпеч, шпеч, шпеч. Браво, шуки. Браво, шуки. Скоме да чачум енерджи. Sit down, sit down. Чекушкой, чекушкой, чекушкой. Укрю. Че тут зашка укрю, шок. Че тут зашка укрю. Помдока, че им той чу в этом шок интервани. Шпеч, шпеч, шпеч. Пшони, пшони, браво, браво, шриеме, браво. Айде, айде, гой, гой, гой. Медик. Медик, шпет. Чума не мони дику шокит. Епи джипон. Шой, браво. Шуй шок се и не мум пом докът. Зеус му съм дек, тие шок еп, графика е шок, дишка. Шум, ну красо от без дишка кео графика. О. Ха-ха. Покеш дишка. You kidding me? Ти плюша горе ме му, подон ми деку, бо. Фоль ме му. Мо се дързо. Хей! Хей, цей! Попоктуем. Пандимом. Полюбки от медикин. Хайде шпейт. Ярд кю. Ярд. Окей. Го дис. И го дис. Мера калошин. Че кю командон ти ярд. Хаде шпет. Купа нас оттъж. Купа шкойш ка доле. Пе ние пошкой на люфта? О
Okay, destroy the artillery. Haydi. Okay, me ne kü pluma kamen alan. Ama çıkı tuneri tunel. Çıkar kü kamen alan pluma. İnşallah kü şok yem pıştan. Po, delivery. Mirosh. Po şkoj na taş advanin me prisha, me shkatrua, shkamo thot aty. Let's move. Ec, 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 ec. Shpejt. Me shith pëngon. Kush pse të ngojt përën se kime dek? U që ku ku ka tipi. A mu ime execute ekipën ka me ma. Miro pështu më diqysh. Ka dole më su gutni. Skom energji, skom energji. Shpet dikush të ndim. Miro është. Okej, o të më poaj penaltit. Ku be gjete ta shredhot. Eka, eka, decet. Se lani me be deportu që shtut. Që be kupom shefën. Shumë kështut shok. Që po shijet grafika. Gameplay. I bucku shumë. S'kom energji. Se s'kom energji? Tananit. Tananion. Ka dole, ka dole. Happy birthday zemër. Malu që të shuki. Të është s'ko, për para në Call of Duty u musha. Tuner. Defend. Tu të pëmbrojt që të venin hinë mena. Okej. Shuj se gjeta t'i ka energi, vetë të gjetja, shka ke puna. Qyshe energia një zote din. Ka është. Ka dole shuki. Ka ju kanë hi more Gjermant? Hej, a e një normal mële ka ju kanë hi? Tri herë ku mdek. A e gore një të boa? Okej, jemi këtu ju. Shpet. Ka po ju vinë Gjermant? Po është zotin ka ju kanë hi. Ska në ata piktujt ku kanë mujt me hi, mushu energji njerë. Mushu energji mirë. Që? Penalti ti ka jënë të ro. Ka dole. Tash më sëmë hup një pali dhe energji. Ku ku du të me mbroj këtë venin? Oh, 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 shuki, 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 shuki. Ka dole. Merë një vetin me të mirë. Merë një vetën me të mirë. Ta pistaltit po këcejnë. Tuner. E të parama plumat. Ka im derit. Ska në më atak, s'ko shonca. S'ko shonca ta bo koma aty me këtena me shkel. Që to du t'me hek shpejt se aj kit ekipën ka vena që mund tu. Sa gjermarin e myta e ve mujt me numrua disa dolin. Kup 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 kup. Mirosht, stanin shuki. Sile a gja shuk sile. Sebe kjo shpejt s'po më mytë. Mirosht. E, ekipa! E s'për këtu. S'ku me posë shumë pluma. Hajde edhe, sa kina me mbrojt? Njerë më shoj... Pikuj të mbyti! Pikuj që më ka mbyti! Shuki edhe sa minutave të uspëshku në ty. Defense. Okej, hec një tashtinë, hec. Hec, hec, më stanin. Hec ekipa jeme më së qunin. Shuj në altë kina jup. Shuj. Bra, energjia. Shuj se i hinë më shok rafal.
Hetë për një një këtu shpejt. Du të ajo tash më ndru plumat. Sa e di une. Edhe pak që ndru, edhe pak. Hetë këtu një një më duhet shpejt. Ako mo ik shuki, se po te këtë energjia, jo për nesën. Shumë jo nesë, shumë jo, s'po muj me mojtë venin. Jetës jetës këtu njoni, jetës këtu njoni, shpejt. Ku shok sa veta jo nesë, s'po muj mo. Katër energjia i kom. A mu edhe një gjithot me bo? Shuj se si jëmë të po. Mirasht. Energjin shuk i shpejt. A e murëm mo. Hini më rafal. Mite, më së pëthoj që e shok jemi e sësh. Mirë është. Ama ti pluma e. Ku është kjo? Ama plumat. Që shku me destrojrat këto. Shka do të me po këtu? F. Shta ha, eksploziv kjo ka me mund të. Bravo e, bravo. Shpejt. Qyrë, në shlebe ka qitë. Ikta. Mathja. Goj. U kry. Shuj se u kry shok. Shuj. Shuj dyjar deka për palide. Luft normal me shku me dek shkove. Mosko si Call of Duty bu këthuj. Shpet. Mosë pëthuj që jo të mdek shoki. Mosë pëthuj. E Zeus, a e mirë? Shpet gjutë cigarën. Shkërët të mërë një moj këtina. Mirë këj për këthilët ka dalë ka dalë. Bro. Me fillim me njerë u lëndu e. Hajde, që? Po, shka po dhëtë komandanti? Kuj ko ka welcome to the blood first. Qaj të bo foto me Gjermak. Hashtag të bo foto me nacista. Dy hashtag e kini, si kini shumë. Hajde. Thank you, sir. Shka e pas ka mërë dorën kjo? Po i tri dhe dora. Qfar detale, shok, i kaka. Shok, qaqke për këtë video e kryve The Day misionin e parë. Qështu që ma e mene që ka pëlqy. Masa me bërë shumë like, shumë share, shumë komente, shumë subscribe. Edhe për fund. Po që keni shihemi në video në alës. Be good, be nice, be positive. E keni, shihemi, po që keni.